Maskimi i fundit i trafikantëve kolumbian të drogës në përpjekje për të transportuar lëndë narkotike. Tre gra të veshura si murgesha janë arrestuar në aeroportin e ishullit San Andres në Kolumbi, pasi kishin bërritur nga Bogota. Kemi ekspert që vëzhgojnë pasagjerët, ka shpjeguar policia kolumbiane. Njëri prej tyre ka vënë se njëra prej grave ishte nervoze, pasi copa e rrobave që kishin veshur nuk është ajo tipike e përdorur nga vetë murgeshat. Kështu janë arrestuar. Secila prej tyre kishim shehur në rrobat e tyre 2 kg kokainë. Çdo muaj Kolumbia arreston 10 njerëz duke përpjekur për të vepruar si korrierë të drogës, kryesisht jashtë vendit, me kokainë fshehur kudo, si në libra brenda dhe në stomakun e tyre.